Okej, okay, pyetja parë është gjëja më e çmendur që ke bërë në adoleshencë. Cila është? Po pra cila është? Do të përgjigjesh. Sot e ka shtu për do të përgjigjesh. Morës me për bamirë se. Gjëja më e çmendur që kam bërë në adoleshencë është ne në adoleshencën tonë nuk kemi dalë kur në klabe. Kjo është vërtet. Nuk kemi konsumuar kur alkol. Nuk kemi pirë kur cigare. E vërtet. E jo, s'boj fjalë fare për lënë kështu narkotike, çfarë janë këto gjërat. Po sufllaqe keni ngrënë ju. Pse quhet sufllaqe atë çmenduri? Nëse quhet sufllaqe kam ngrënë shumë sufllaqe në adoleshencë. Vazhdojmë dhe e bëjmë si çmenduri akoma. Bravo. Bravo ju qof. Okej, ta marr dhe unë atëherë. Jam dakord me kundërshtarin, nuk kemi bërë asgjë në adoleshencë. Do të thonë është trisht për t'u thënë, po kush e di mund të çmendim i rrugës. Kjo ka filluar, un kam kohë akoma. Sigur. Më val. Sigur apo ka shumë motra se ç'duhet, ëh, se jemi për e kuptoj, e kuptoj. Jo, kjo është për merit të mamas ton gjithmonë. E kemi pasur një Hitler. Ashtu ka qenë me ne. Sa ka qenë orari që shkonim në shtëpi? Po më bënë që ora 8 nuk u bënë të fjallë. Plus edhe kemi pasfunuar, kemi qenë dhe në shkollë, këto kanë qenë arsyet. Se nuk duam të dalim kështu si shumë të mira, po kjo është vërteta. Jo, realisht mua më pëlqen shumë ta themi këtë gjë, se një nga gjërat që më bën shumë përshtypje është, si ka mundësi, s'kemi pasur në adoleshencë, moj. E vërtetë. Si është e mundur që s'kemi shijuar adoleshencë, se do të çmendemi 40 vjeç sipër pastaj, do. Do rrisni. Rrisni edhe pak vite. Hajde, po jetoni tani. Smendo, ende jemi shumë të kornizuar.